Nata e ndërimit të viteve, por dhe ditët e para të 2020-s shtojnë aktivitetin me përdorimin e gazit, lëndëve, druhësore dhe energji në banesa e subjekte private, për të garantuar shërbim gjatë ditëve të festive. Shërbimi i mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi në qytetin e Durrësit mësohet se ka marrë masat që gjithçka të shkojë sa më mirë për qytetarët që do të festojnë. Vladimir Zhupa, drejtori i mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, bërë me dije se krahas kontrolleve që janë zhvilluar ditët e fundit për ndalimin e përdorimit të lëndëve piroteknike, janë marrë masat që shërbimi të jetë me kapacitetet e duhura gjatë ditëve të festave. Shërbimi i mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi të bashkisë në zbatim dhe tyra strukturave eprore për të garantuar një ambient sa më të qetë për gjithë komunitetin dhe operatorët, duke ditur që ngarkesa në këto ditë të ndrimit viteve është e madhe, qoftë nga familjarët me gatime të shtëpi, qoftë me punën me gazin, me drut, me zjarrin, me korrentin, qoftë nga operatorët të ndryshëm, kanë gatishmëri të gjithë kapacitetet njerëzore, teknik, mjete, bazë materiale për të vlerësuar në kohë reale të gjitha situatat, për të panaruar çdo situatë dhe për të përballuar çdo situatë për të sjellë normalitet të gjitha situatat e mundshme. Eksperiencën e kemi, jemi në plan bashkëpunimi me drejtorinë e policisë qarkut, me drejtorinë tatimore, për të parandaluar, domethënë për kontrollet për në pikat e tregtimit, domethënë të shitjes të fyshek zjarve, se këto lëndë piroteknike, efektivin e gatshëm për familjes e kemi, domethënë ata që kanë sipas grafikut e kemi të gatshëm, pajisje të bazë materiale të gjitha i kemi në gatishmëri për të përballuar çdo situatë të mundshme. Në shërbimin e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, mjetet dhe kapacitetet njerëzore janë në gatishmëri.